28 vjeçari nga Nepali, Kamerita, u kthye në vendlindje pasi me sukses ngjiti për të 22-ën herë majën më të lartë të botës, Everestin. Kamerita në vendlindje u prit me buqeta lulesh dhe tradita ceremoniale. Bashkë me të ishin edhe dy shoqërues tjerë, të cilët janë ngjitur në çatin e botës 21 herë. Përderisa dy udhërrëfyesi tjerë e mbyllën me kaq karrierën e tyre, Kamerita tha se planifikon edhe mëtej të ngjitet në Everest. Do të vazhdoj të ngjitem. Ende nuk kam arritur në moshën e pensionimit. Derisa të pensionohem, do vazhdoj të jem udhërrëfyes në Everest. Nuk kam se të përgatitem për në Everest, pasi këtë vit planifikoj të ngjis disa muaje tjera. Kamerita për herë të parë majën e Everestit 8848 metra të lartë e shkeli në moshën 24 vjeçare dhe këtë ngjitje e ka bërë gati çdo vit më pas. Prej atëherë ai ka ngjitur edhe majat më të larta dhe të rrezikshme në rajonin e Nepalit.